Këngëtarja Miranda Ashani, cila ishte dhe ylli i mbrëmjes për 30 vjetorin e karrierës së saj, na tregon aventurat, momentet e bukura dhe ato që nuk duken në ekran. Ajo ndan me ne emocionet e koncertit, si u ndjen nga urimet e miqve dhe kolegve dhe çfarë pret më pas. Nuk mund të anashkalonim dhe familjen djemë të saj dhe si është ajo si nën. Për colën dhe misafirët e fundit, në fakt artiste që erdhën këtu, Miranda, si ndjesh? Të gjithë po mendoj se do të më bie të fikët, po jo, ne jam akoma e fort. Bile, bile, mos them që muj prej fillimit me ba koncertin prapë. Ka që fuqim ka ardo, më tonë, ka që fuqi edhe dashuri ka marrë në sonte. Tani unë nga prapaskena. Me gjithë këtë publik të mrekullueshëm. Nga prapaskena, po shikoj e reagimet e njërzve, reagimet e kolegve tua, kolegve që ishen gjithë wow, dhe me thënë, a i more ti, a do përshtypja, ti thanë gjitha. Atë përshtypje e kom pas momentin e parë që kom dalë në skenë. Kër i kom pa, e kom marrë. Edhe qaj emocion më ka përcjellë diri në fondë. E di çfarë pëlqeu mua sonte këtu në këtë koncert, që ti her pas here ndaje momente dhe falënderime për gjithë mishet tu. Më trego pak, si ka qenë, do kujtojmë pak karrierën tënde, atë momentin e parë kur ti e futur në skenë, ato frikrat e para, apo ato emocionet, si ishte për ti mban mend? Po si fëmi në fakt, jo që ke shumë emocione, se ma shumë ke dëshire dhe mendon, po futem studio, është diçka e re që e prejkë, që diri a dit ke mujt vetëm në radio, ti dëgjësh ato zanet si vinë diri në shpite e ne, dhe me thonë, se ke dit atë kabinën e vogël, për shembol, prej ku edhe si vje zani diri aty. Dhe momentin e parë, kër jam fut në studio për t'inqizu, ka qenë ma te për atrakcion, diçka e re, o, sa e lumë, tërsa e gëzume. Me lezetëm. Si që bajnë të gjithë për mi. Po, ai momenti kërë kuptove që ti tani ke një skenë, ke një publik, ke një përgjithsi, ndo është ta më të madhe, dhe më të ishte ndryshe emocioni, pes? Emocionet më kanë fillu tek diku në klasën e 6-7 të shkollës fillore, kur urdhëcia e korit arsimtarja Drita Kryzio e ka zbulu talentin tim dhe më ka përcaktu si solo këngëtare e korit. Edhe, do me thonë, prej ati momentin ndoshta kom fillu me pas pak emocione, sepse të këndojsh ti si soliste dhe mrapa ti e të vijë gjitha e orkestër i shkollës edhe shoqet e korit, ka qenë, te ka tërë kom fillu me i përjetu ato emocione. Ajo ndjenja këtu në stomak që. Tani janë 30 vite në qëfëse bazëmi të kjo numër, janë shumë në skenë. Di që ke pas momente shumë të bukura që ndosha nuk mund t'i përmendim gjitha, por edhe momente jo dhe ashtë lumë tura që përseri nuk mund t'i përmendim gjitha. Po, ndë një moment të vështirë në skenë që e mban me që t'ka ngellur këshu, pasaj do t'kallim të ka të të gëzueshme? Të vështirë, ndoshta nuk e kom pas asë njerë. Një incident, ndonjë rëzim, ndoshta, ndonjë nga tres këngë, diçka të tilë. Ato po, më ka ndodhë. Ka ndodhë shumë. Për shembul, njerë më ka ndodhë në Ulqin, në një skin me drasa. Me drasa, po me vrima. Më ka hytë taka mrenda. Kanga ishte shumë ritmike. Edhe në gjithë kohës e kam këndu në një vend, sepse nuk mund jatë lëvizja prej takës, se ishte, po, edhe gjithë kohës unë e vetëm e durbëja, edhe bilesë dhe publiku, që ditë ata kritë publiku, ajde, din, se ishte ambient veror kësho. Edhe në fund, kërë mbaroj kanga, unë e u përshëndeta, edhe eqa këpucën, edhe, du me thonë, kambën e eqa prej këpucës, edhe e ka këpucën komplet, e aty ka qenë ma e bukra se duar të rukitjet matë në vaj e komanë në qatë moment, ma shumë se të kanë. Do me ta guzimi, po qatë duesh të talej këpusën si hirushi aty. Ta mam një histori këshu, hirushe jep. Po, ndë një moment që ka qenë emocionues, që ndosha të ka bërdet për lotesh në skin, a ka patur? Kemi dhe djali i madhësh kjo, apo djali vogë? Kjo është Toni. Toni është pak i turpë shumë, a? A i cili do të në konë. Çfarë shumë.
Donia, do mamin ti? E kemi Donin e turpshëm, por besoj se gjithë dashurin ta shprehu atje në skenë apo jo. Kam momentin më të mirë për ne si publik që e pam. Ishim te ky momenti emocionues që ndoshta të ka bërë të përlotesh. A ka pasur të tilla? Ka pasur për shembull te një këngë që ma ka kompozuar Shpëtim Sarat që ka qenë kënga e nënës, e Shtrenjtë Anën, me tekst Alçi Boshnjakut. E di që kur e kom këndu, ndoshta herën e dytën për sëriti, unë kom fillu me qajtë shumë. Edhe, normal më shdash ko, pastaj me uqetsu, gjithashtu edhe videon e kësaj këngë kur e kom ba, ka shumë jam emocionu sa që njerëzit kanë mendu që me të vërtet nana ime nuk jetan. Edhe, ashtë emocionuse. Sepse unë, do me thonë, në gjdo këngë, unë e marrë afër vetës, unë e bëj filmi në vetë ashtu që emocionohem jashtë mase. Ndoshta, ndonjëherë edhe të tepërt e kam emocione. Kjo është pak pasigur po e qanë këngë, do me thonë kështu, e shionin. Vërtet, po. Ka nga ato momente që ti ke bërë dhe çmendurira në kuptimin e mirë të fjalës, që ke shjuar në maksimum qoftë ato momentet pra pas kene kështu, në një budalik, le të themi. Pastaj është ajo pjesa tjetër e festivalit Nota Fest, ku kam fitu çmimin e parë me këngën Ja me Mëngjesin. Kur kam qenë me ata valtarët edhe në fund, kur më marrin ata, më ngrejnë. Nësë më thua që e rëzuar. Ja, si jam rëzuar. Ja, të ngrejnë kështu. Ja, vetëm okay. Ngrejnë kështu. Dhe me thonë, ka qenë diçka e papritur, se Miranda si Mirandë, se o ka marrë mendja askuj që unë mund të bëj edhe një koreografi të tiju. Da ishte ndryshimi pas taj aty. Me që kishim pak djalin e madhë këtu, ti si i ke marrë dhenjit me fëmije, dhe me thënë, një nga ato nënat e repta, apo një nga ato nënat moderne, kështu që i las drone? Po jam si të gjitha nënat e botës. Për kujdesim shumë. Dhe me thënë, në rend parë për mua është familje, janë fëmijet, mundohem në asnjë moment nësë ju mungoj. Të gjitha, do me thanë, ndo njerë punët që i bëj rreth karierës, rreth këngës, i bëj bashkë me këta, sepse takimet e mija gjithmonë i bëj në vende ku ka Lodra, dhe këta i fusë në Lodra, dhe vazhdoj punën ti me unë me gazetar apo me bashkëpunëtor. Bëhet me interesante pas ta, gjithë këj bashkëpunim. Ja, për sëri, Doni, ë? Doni, do na thuash në një fjallë për Moni? Nana. A të fjetë? A të fjetë një fjallë dhe me haqin, jo, është i lorë. E kuptojmë, se vajti dhe vonë, po tani unë ende s'kam baruar dhe pak dhe pasta mund të shkoni. Çdo kund që jam shfaqë në skenë, unë e kam pas publikon tim, cilve ju falenderojmë shumë se pa ta unë nuk do të normalisht kam e mri këtu për jam. 30 vite karierë janë shumë, kur ta mendosh, por janë dhe pak në krahasim që ende ka, apo a ka ende në planet të tua? Po, sigurisht që do ketë, diri sa të kem jetë, nuk mund të them, po diri sa më këndon fytje, zëri, po. A ndihesh e plotësuar në fakt me gjithë këto vite, qoftë në karrierë, qoftë në jetën familjare? Me të gjitha unë jam e plotësuar dhe lumtur për çdo gjë që kam arritë, çdo gjë që kam rreth meje. Shpresoj që kështu të vaft gjithmonë. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Faleminderit që na sillni. Pas koncertit, Miranda Ashani publikoi këngën e saj më të re, të cilën i ftoi të gjithë miqtë që ta ndjekin.